أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على خير خلق الله الأجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت لازم تدعوشر جماعتي شم ترسبكتون ملياني اتيو باشندس ما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته duke edutur Allahun në gjelal në këtë dit të madhënume që është dita më e veçanta dhe dita më e daluar e gjatë gjithë javës për neve besimtarë në musliman të cilët të përtek jemi besimtarë të Allahut të baraka u ta'ala dhe jemi pasus të Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam e besojmi fuqimisht edhe pranojmi fuqimisht dhe e dojmë i fuqimisht dhe i nënshtrohëm i fuqimisht Allahut të baraka vë ta'ala i frigohëm e denim e ti dhe shpresojmë i shpërblimin e ti dhe vimi në gjami për hatër të ashtënis në dajti Vlëzër të dashur sot pra është dite madhe e javës dita më edaluar e javës për të cilën Allahut të gjelal ja mundësër i këmëtit Muhammedi sallallahu aleyhi sallam ta kemë në pronësi këtë dit, e cila është dit me plët adhurime, e cila është dit me plët do të tëtë i badete, të më të ndryshme. E prej asoj për kërësurja të dashur të minë është ndëgjimi i hytëbës në vëmendje dhe të falërit e namazit e gjumaz bashkë me bobu, bashkë me gjemal, bashkë me gjematin të të tëru, për të cilin Allahu Gjelal isha Allah dhe të në franoj. Edhe shpresojmi edhe presum se Allah të gjelar do të nga e pranaj dhe dua do nga kapurë dhe nga i dhej. Vlëzër të dasho prejvisive të shumë ta që Allah të gjelar i dhënoj ümmetit Muhammedi sallallahu aleyhi sallam është se nga bëri prej ümmetit Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Pra kjo është një mundësi e cila nuk e është dhënë gjithë ujtë para Muhammed Dalej Salatu Selam. Qëka është halon ma interesant, përvese nuk i mamon gjithë ujtë para Muhammed Dalej Salam, një pjesë e mojë dhe njerëzve sëtë jetojnë në kohën kur para, pas pejgamberi Dalej Salatu Selam, mirë po fatë kësështë pejgamberi Dalej Salam, nuk e besojnë, leqe nuk e besojnë, por edhe një kënë kohë e armitsojnë, fejnë e ti, fjallën e sotë që është zbrita ti, sunetin e ti, porosit e ti, Mirë po, si të që tjetë, Allahu Dhu Gjelal për këtë asuje ka kriju gjennetin edhe gjennem. Ka kriju gjennetin për atat e cilët do t'ju bindën urdhërëve të Allahut dhe i ka krijuar gjennemin për atat e cilët u rebeluan ndaj urdhërëve të Allahut. E këtë kjo të doshën e mi është se njerëzit të thëtë i kanë metë, i kanë arsyet, i kanë logiket, i kanë inteligencët, dhe gjithë faktur të cilat Allah të gjelal ja ka dhuru një mësame dhe të njëtë ku ja ka mundësu me gjithë udhën e vërtet ja ka thonë Kur'anin familjarë edhe të njëtë në ku ja ka thonë spjegus e Kur'anit familjarë si qenë djetarë, si qenë hoxalarë si qenë përdikus të dinit islam ata ma nuk kanë arsye me thonë valana nuk e dina se s'patëm ku me ngu ose nuk patëm ku me arë ose nuk patëm ku me një ose nuk patëm qka me lexu të gjithë të mundësi insomni i ka para durve të vetë. Mirë po, ajë cili është i menëgjër, e merë dhe e lexan, merë dhe për durë, merë dhe në dëgjan, kursa ajë cili i e përparsi e pëshit dhe njësit të vetë, edhe e përparsi kajtës të vetë, para fjallës zëtët, para sunetët për i gambelit zëtët, salamale i sëllëm, edhe nuk e interesant se një ditë komendoj para zëtët, nuk e interesant për natër në vërët, nuk e interesant për ditën e kiametit, aj, nuk ka më nëse ditën e kiametit, kujtë që ka me ju angu dhe kujtë që ka me ju me kërë, me ju me thonë vëllë se me kamo pa drejt, kur të gjitha mundësit, së të mësë në këtë kuën të në moderne, të gjitha mundësit
insani, për me kuptu fjallën e Zotit e ka. Pra ndaj, të dashur xhami, Allahu dhul gjelal, thëtë në Kur'an, neve në Kur'an, Allahu dhul gjelal, shkurt nga tre katër popujt e kalu. Sa rën ka qenë me shku për ata popuj me shku në gjelal. Shumë rën e kam posë, shumë fështire kam posë. Kurse për ümmetin e pejgamberit alayhis salam, shumë lehtë e ka bënë Allahu dhul gjelal me shku në gjelal. Për shembull, populli Musa alayhis salam, masë e kalun gjitha të peripeti, njeki Firauni, mënume i mytë Firauni, edhe këta i plan një Firauni, i du të bomerang të Firauni, sepse vetë, rohë, në kur dha të cilat a i mendoj se kam e shkëtu Firauni me këtë aparatën e shtetit. Mirë po, ndodhe e kontra. Edhe Allahu dhul gjelal zonë qore, a din kërë e qarën sytë, kur Allahu dhul gjelal ja mundësar me bo një zonë më të modhe. Kur zullumi më i madh te ai mendon se është kulmi i krenarisë, kulmi i mendjemallësisë, Zoti ia thënë. Qysh a the qofë Miloševićit? Kur Miloševići nuk e ka pos ondrën e ti që Kosovën e pos pa një milion banor shqiptar, se sa pe i morë si deri në qërshu, qëta tre mundin. Edhe a the Zoti qofë. Ja the Allahu dhul gjelal. Që ashtu në peshe dhe sotit, kom ja the qofë. Allahu dhul gjelal, kom ja the qofë, pa i modhi Zot. E ka urëcim edhe njërë prej emrëve ti e ka emrën sabur. Ashtë dërim talë Allahu dhul gjelal. Për atit keqit një mush, thesin e të këshia, kërsa atit mirit një mush, thesin e të mira, me sabur dhe me gajren. Që në këto kora turbulist, besimtarët e vërtet nuk e qenë rrugën e lavdis, e rrugën e falëndërimit, aja është pa dushim rruga islamizmi. Rruga e Kur'anit dhe rruga sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, të dashur xhami, Allahu dhul gjelal na ka dhënë argumente të qarta. Madje, subhanallah, një shkencëtar kanadez, frikë ka pranuar Islamin. Ama shumë interesant se komplet që ka pranuar Islamin. Mirë po rrugtimi i tij, derisa ka ardhur deri te pranimi i Islamit është shumë interesant. Rrugtimi i tij, derisa ka ardhur te Islami shumë interesant. Ka qenë fetar i madh në fejnë e vetë. Ka qenë krishter, ka qenë fetar i madhë në fejnë e vetë. Ka në Biblën, ka në Gotin, që të i badeteve që i kanë ata, në ta detin e tyne. Edhe mëzër të dashur, ka qenë tepër i aftë në aspektin shkencës. Matje ka qenë doktor shkencën matematike dhe logikë. Pse? Që se shkenca e logikës edhe shkenca matematikës e kanë të dashur dhe mi një të afërt që duke me përdoj logikën dhe inteligencën. Ati që si anot matematikën, ajë më të këtoshë kongecin logikë dhe inteligencë. Edhe të një të në kërë ka menu kë, matmenën e vetë, në të kërë parë se minu të fjallën e zëtët, ka menu se ka menzonë gushtë muslimantë me Koran, ka menzonë mangësi, bile kështu titullohet titulli, është për gazeta pëtë në orë, thërë, mendoj që ka mangësi në Koran dhe e pranoj islamin. Mendoj që ka mangësi në Kur'an dhe e pranoj Islamin. Ja nisin me lexu fjallën e Zotit, edhe kish pas menu kë emri e ka Miller. Kish pas menu kë Milleri, që kur të qenë Kur'anin, aty ka përjetime të këpsh me të Muhammed. A që të këta? Muhammed, alaihi salam, alaihi salam, alaihi salam. Ka zonë, kënëse, a ka menu se kënëse në Kur'an ka që Muhammedi ka, asë ata menën që Muhammedi a.s. me ka shkru Kur'anit. E ju e dini se Allah e ka zbrit Kur'anit. Fjala Zëtët është fjala e Allahot, Kur'anit atë i mëshen. Muhammedi s.a.s. nuk ka dit me shkru asë me lecu. Nuk ka dit emrin e vetë me shkru pejgamberi s.a.s. Edhe kjo është për qëdi, pëse Muhammedi s.a.s. nuk e ka mësu shkru me lecimin, vetëm e vetëm nësë me thonë armis të dinit islam se ka shkru Kur'anit. A i hiq pa e dit me shkru dhe me lecu, armis të dimit islam janë gjesë, se të është vej për Muhammedit a.s. A për kuptoni? Jo se Muhammedit s.a.s. nuk ka qenë inteligent, por me qëllim Allah e ka pëngu për shkrim lecimin, mos me thonë pastaj, mos me thonë pastaj armis të dimit islam, se Kur'an është vej për Muhammedit. A na thujna që është fjale Allah, ma dje e kemi të ndalu me thonë vej për Allah. Zba me thonë Kur'an është vej për Allah. Se vej për Allah i bjet me kriju. E Allahu fjallë të veta nuk i ka kriju. Qysh Allahu nuk ka fillim, që ashtu dhe fjallë të Zotit nuk ka në fillim.
Për këtë arsye Imam Ahmed ibn Hanbali, pas një përçit pun, i ka humbur vogë 2 muaj ditë e gjysmë. Vetë përçit fjalë, i ka thonë mretin atë ku. Thuaj se Kurani është vepër e Zotit, ka thonë jo, s'tham. Thonë Kurani është fjalë e Zotit. Se vepër e Zotit, mundë me thonë dilli, po Zot e ka kriju, dilli sukon e ka bërë. E ka kriju, fuqia Allahut. Hanën po, tokën po, njerin po, gjithçka që ka fërë Zotit, jenë veprat Zotit. Ama Allah në gjelar fjallët e veta nuk i ka që, nuk i ka që i, po ato i ka zbrim. Këto fjallë Kur'anit, Allah i ka posë gjithë, po në një këtë caktum ka tosh me a zbrim njërzis, e ka zbrim e ka rrit për Muhammedin sallallahu aleyhi sallam, edhe vetëm që të fjallë i ka garantu Allah mos me ndryshon. Fjallë cilat ka zbrim në Kur'anin adhu në shenë. Edhe nëzër të dashën kërë e ka një zukë, kë ka në nukë që ato Muhammedin këmë shkru. Para se më bonus të iman fjallë është kë shkenstare Miller i Kanadës, ka me nukë që aty në Kur'an këmë gjithë për jetimet e mërzis, kër i ka dhe gruja, Hatijgja, kër i ka vdek 3 djemë, i dini pejgamberi sa ose lëmi ka pos 3 djemë, 4 qika, 7.000 ka pos. E kër i ka vdek vojzat, edhe absolutisht dhe zërë të dashur nuk ka kur gjëralitet për kësaj. Ju e dini, ju që i lexoni Kur'anin familjar, ju e dini se çka shkru në Kur'an. Ma dhjen Kur'an kër e ka morë me lexu kë, ka qenë njës i mirë i Tevratit dhe Injilit, dhe njës i mirë i Biblis, kër e ka po që një surë komplet është e mërtu me surja Mërjem. Kjo që di, ka po mërë në Bibel të nga kërkën nuk ka, s'ka këtina Mari. Kërkën atje nuk ka që një kaptine pëllion ja dedikon vetëm për nësin e që shikojnë ata, Mari, e i thëna Mërjem. Sa është me lijeme, alej, hasela. Edhe të dashur të mi, Allahu Dhul Gjelal me emën, Hazreti Isa 25 herë në Kur'an e për me, me emën, 25 herë. Kurse Muhammedin sallallahu aleyhi sallam me emën, Muhammed e për me veç 4 herë. Tash, kërë njeri meqë, që mësë buhoni meqë, së bosh shkenstar, shkenstar i matematikës është mesire, edhe profesor i mirë i matematikës është mesire, ma djetëm djetarë. E shkencave eksakte, këto du të me një, këto nuk po të bëjmë e fejnë, veç këto një me pjo të falëzëj. Ajë cili është një se mirë matematikën, në mundë të miro këtë janëki, e shkencës. Këtë janëki mundë të miro. Ajë që ja rrëtë matematikën mirë, për që ta e këni po dhe në për derset e mija, shpesh unë angunat se fëmija jënë, se të nuk e tinta bire në shumëzime. Ashtë e vërte, nuk e tinta bire në shum Kur'anin, hadithin, nëmër 3, londa ka qenë matematikës. Londa nëmër 3, që du të mësu është londa matematikës. Ajë cili nuk e nje matematikën, ajë më punë të konë, njës i mirë i shkencave egzakte, të du të me pranumë. Edhe këmira e ka funksion të rrunin, e ka në aktivizu, edhe e ka angazhu. Qa ka thonë? Ka thonë ka dhe 25 herë Isa me emën a.s. është për me. E Muhammedi me 4 herë, ka thonë, ka dalë të kodi qka. Edhe thërë, asë gruja Muhammedit nuk ka një kaptin, e më një kaptina për shumë në Hatijgje, apo surja Ojshe nuk ka. Kurse surja Mërjem, në Kur'an paska, shure më rëthës, ka dalë më nëllët kjo. Tani masanej, tu me nuk këtu le dzu, thëtë kër vjen, thëtë ajeti nëmër 82, qërë pasmi. Ajeti nëmër 82, surën Nisa, Allahu thëtë në Kur'an, e felajet e dëbëru në Kur'an. Orë ju të zëtët e mendjes, zëtë i thërën. Orë ju të zëtët e mendjes. A nuk po menani pak me logikën tuaj për Kur'an, thëtë Allahu, o le u kane me një indi gajri Allahi, le u e gjedu fi hihtilafen në këthira. Thëtë si kur këshin menu mirë, që kjo Kur'an, si kur kjo Kur'an të shkom për dikuj tjetër, përveç prej Allahut, kishit me po sa shumë ko këndërthënje me zveti. Po masi është për Allahut, kjo Kur'an nuk ko këndërshtimi dhe këndërthënje me zveti. Edhe ka morë në kjo me analizu. Ka thonë, i vetëni ka thonë, është Kur'ani, i cili i tret njerëzit musliman e mundi, a jo musliman, i tret. Edhe thotë Kur'ani, a mërëni edhe studjeni Kur'ani. Mushit me gjithë diqka që kjo liber e këndërshtën, a jeti ma a jeti. Apo kaptina me kaptinë, thët një farforme halal i kohë, për s'kini me mujtë. Edhe i thëmet, për edhe i sfidatët, kur s'kini me mujtë?
Ma të të zoti, munon të kejtë një po bashkë, e të mujshë të diqka me po si kur anë, thot halal i kur, po s'keni me mujtë me po. Edhe i sfidat, edhe kjo është e vërtet. Pastaj, të dashur të mi, thot i vetë me është fjala e Kur'anit, ata që përflasën të kush ofertyjnë e letja të safat krytë, këtu me neve të rinë. Thot i vetë mja, thot është fjala Allah, Kur'ani, i cili thot në Kur'an, në fillim, thot zoti, dhe një këllë kitab u lara i pëthi. Ky Kur'an është i sigurt, o njerëz. O njerëz, merë në këtë Kur'an, në gjane, ju për dekën tuaj. Po për të ju me gjallë. Ju Kur'anin ju me mojtë në vitrinë. Për ju me mësu edhe me bo i badet Allahut dhur gjelaj me ta. Edhe keni me fitu botën dhe keni më kontë parë. Pse sot musliman të në me të mrapa? Pse pikrish dhe ka të fyshpinën Kur'anit adhi mëshat. Pikrish sot musliman nuk e mësoj fjallën e zëtën. Po të regon një djetar i cili po shëtitet në përbot, është një djetar që po shëtitet në përbot, që po shkon ku ka musliman, një katër, një qytet, një shtet, që ka musliman, po shkon edhe pikqyr sa e një një ju Kur'anit. E pasaj po bën analiza, po bën statistika. E amnin nuk po të krymë për të zëtën. Po të so, ti e një Kur'anit. Edhe rrugës ta, u takova tha me një njeri, qëre, subhanallah, që po dhe. U takova me një njeri, i cili thët nuk kesh sy. E dhe tha i vetë minjeri, tha, i cili nuk ish sy, tha, thejke, o zëtë, poshë më dhënin tonë në mësë një këthe sy. O zëtë, poshë më dhënin tonë në mësë një këthe sy. Tha, dhe nësë të që të lutje, bejke, veç. O Allah, mësë një këthe sy. E dhe tha, unë interesova me ditë, pëse më rësë, përhanë Allah, mësë një këthe sy. Tha, këto pasunim e mojë për njeri se mi po sy. Nuk ka pasunim, lëzë. Afroni, mos lene njerës në kohë me pritë. Afroni, pej tash, shpeshtë një sofa, pej tash. Pasunia ma e mova që Allah du gjelaj e kanon në sonet, është syri. Me syri vazni shetë gjithë qka. Ajë që li dojnë një abesu njeri ju që nuk ka syri, le ti më shetë vesh për një moment, edhe në të dinë se është, asë nuk e vitë nuk, ajë njeri që nuk ka syri dhe lindë pa syri, ajë njeri nuk e njerë prindin e vetë. Nuk e ka po kërë, nuk e një kërtonë. Mirë për këtë asuje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, a i cili, thët, sprovohet me sy, thët, edhe ban sabër dhe nuk lyp ilaq, e kotë garantun gjenike. Qërëri, i cili ban sabër, për 20 zëtit, e ka ilaqin të dira, se si shenë të ilbën bozi. Ilaqin të dyrë të ka posë, të para durve të vetë të ka posë. Ka thënë një, për du gjenike. Se këtë garantum për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe këtë jorë, këtë qërë, këtë jorë nuk duhet sy. O zëtë, Allah i në bosh, në të një tonë në nësë për jepë sy. Subhanallah. Se, këtë dialoshi tha, a nuk i këne redzua jetin kuran në orë, subhanallah. Ata sy të bolës për punojnë, po sy të zemrës për punojnë, se pas kanë zemrë një për sy. E njeve në fanë qarru sy të zemrës, edhe pse kena sy të bolët në trup. E po shumë, po sy të zemrës në fanë qarru. Për që ta s'pe njofë nga rrugën e Zotë. Për që ta nuk po meditojmë në fjallën e Zotë. Për që ta dhe se të doshën nga ka u lajdit e në rruga prej o burit, nga u ka pështjel ka du të me dojnë. Edhe të doshën të mi tha, nuk e keni lecu fjallën e Allahu të Kur'an, kur thëtë Allahu, këtë Kur'an e kemi lecu me mbom me pas mendit e tuja, e kush është aj burë për juve që e manë për nash fjallën e Zotë. Tha, e ta shkëtjori ta shpekomenton, pe mbron, pe argumenton, pse pe lutin e Zotin mos më mikëthy sytë. Sepse nëse mikëthen Zotin sytë, edhe nuk ma mundësën Zotin e mësu Kur'anin, vaj halë për një kur dalë ditë e më kjarë. Kështë që o Zotin në arsitu në parateje se sytë si kumpos, e për qëta s'ku mujtë me mësu Kur'anin. E nashtë ta për qëta ti nuk më dënë. Po në vazni ta shkëtjetari, po qonë kur pe elin këta të thonë edhe pe pyrë. Po në vazni të doshëm, thët, a të volë na, sa të kemi me posë mundësi, para Allah të gjelaj të argumentu, që nuk e kemi mësu fjallën e Zëtë. Po këthejmë të djetarën i dhërë, edhe thët, kur era thët përfundim e po është se i vetë një është fjallën e Zëtë, që i pifton njerëzit, me argumentu dhe me hullumtu, me gjenë, e gjënë mësënë, studiënë, kur anët kemi me gjenë të sa i tërtetësh. Thët, kur era në surën El Enbiya, na jeti nëmër 30, tha e po është ta një ajet që i shpesh e muslimant e lezojnë po pak morën mësim këtu. Cili është ta një ajet? Tha Zotin Kur'an, e u alem jërën në dhijin e këferu.
Allahu Dhul Jalal, që qani sa i menë qëmë është Allahu, sa i di shumë është Allahu. Thëtë Allahu në Kur'an, a nuk e kanë bërë, qësë bërë, ata të cilët nuk kanë besu. Vlasni, pëse Allahu ka thonë në Kur'an, a nuk e kanë bërë, ata të cilët nuk kanë besu, se Allahu e ka ditë, se shkencën kanë me zëtënu, jo besim tërë. Se teleskopin, anjetë kozmike, NASA që NASA, i kanë jo besim tërë. E Allahu tash aty në për ju këthej, për ju drejtuat, kjo ajet ka zbi 1400 metë. Para se në tash jeshtë, 1400 metë. Po dhe të zotin, a nuk e kanë po, subhanallah, thuti ka zbi tash ajeti, ka për që me ditu, gjyrëti, që po dhe të zotin, a nuk e kanë po, ata të cilët nuk jenë musliman, Allahu që të përë. A nuk e kanë po, thë që qijejit edhe tu ka jenë komja. Mirë po dhe të na, i kemi ndo ato dhe prej ujit kemi kriju gjithshka e felaj e uminu, ta shumë është interesant pjesa e fundit. Allah thët, e felaj e uminu, e pse nuk po besane? Thët, që kjo ajet thët, ka drillë kam, thët, edhe mu ka mbush, se amra me i marë. Thët, se ditit 1973, thët, ka qenë tem e të naturës, që qenë edhe të ka kanë qenë bashkë. Shkenca ka vërtetu, para 30 vjetë. Na jena 2 metra mejme, na jena. Në vitin 1973, aji cili e ka doktoru, që tem e ka vërë shmimin Nobel. Tema e shmimit Nobel, në vitin 1973, thët është pikrisht ajeti në surën El Enbiya ajeti nëmër 30. Allah, e për të kurani kena. E na nuk e dina vlerën e fjallës Allah. Marë tërë për neve që s'punojnë me fjallën Allah. Që s'kecojnë fjallën Allahut, fjallën Allahut, Kur'an e dhe mushen, gjdo herë, nëse edhe mas ne që njete, kva jetë, jeta, bota, kanë në zbulu njerëzit, diqka për i ti qysh kanë zbulu në vazhdimësi, se fjallën Allahut, Allahut i cili ka kriju qëtë qka, është i vetëmi, pra ndajë dhe zërte dashur, në nuk jena që më në kupë, se tjertë nuk janë, dhe në vetranu islami, se na vetë nuk jemi atat të cilët e respektojme islami. Ata të cilët e ndërojmë fjallën e Allahu, ata të cilët e mësojmë fjallën e Allahu, dhe me të drejt e pas ka pas, a i voglushi, se voglush është ai, i cili ka thonë, o Allah mësë mi këthe sy, sepse me e sërna është ta kam argument të ti, se s'kum pas syje për që ta s'kum ujtë me mësu Kur'ane. E sëna i kemi sy për balë edhe nuk e mësojmë fjallën e Zotit, edhe nuk dojmë me mësu fjallën e Zotit, edhe nuk ka nevoj me pare me mësu fjallën e Zotit, pa pare e kemi. Kur dëni ju, ju të cektën e terminin, une janë se fjallën e Zotit. Se këmë nga pyta Allah. As nuk o nevoj për tërmen, as nuk o nevoj për pages. Ju, kur të dëni, o gjema, o aminet i shqiptari. Kur dëni, ta mësën i fjallën e Allah. Se është në vërte e tërpë, fatkecisht, jemi në shqiptarë për kejtë muslimanve, për kejtë muslimanve, sa ko nacionalitete musliman, ko tërpë që e arape, ko gjithë shka, jemi mësë pokëti në Shqiparë që i kemi Hafisa. Mësë pokëti, na! Lje për Hafiz Lakë mësë përfljosëm, me vojë Kuranë për me. Po mësë pokëti jemi na, haqit, për i qenë anë qohë, për e kongresë, për në dhe si i haqitit Mitrovicës. E këmë po! Mësë pokëti janë Shqiptarët, haqitës! Kur shkojnë, kejtë bëjmë lafë, piqi me zveti, na Shqiptarë, në gjami, a kur heshen tjerë, t'indonizante, tërqëte, kejtë nacionalitet e tjera, që se nara, e mërshën e qeshin Kur'anën, edhe lexeshin Kur'anën. Kjo është marë. Tane pasani 96% me emën në zemë. Pra daj të dashur të mi, na duhej me e kuplu realitetin qëfare jemi, se nuk mundu me përmirësurë të vetën tu. Deri sa nuk e gjejmi gabimin dhe lajthitjen ku e kemi. Gabimin dhe lajthitjen ku e kemi. Për këtë arsujet, masi nuk e një funksionet e Kur'anën që e në gjuën arabe, ka mundësi me ka bu njerën në të janë. Ka këtë njerë që në të janë të sëdik mirë me këtë. Ka këtë një vjetë falët i shkëritë. Vecë me thonë, ebë të hijatu lillahi, thëtë ebë të hijatu lillati. A e dini që farë dalimi ka? Me thonë për shëndetje që ofshë për idhullin lartë. Dhe për imonë. Me thonë që shtu dhe për imonë. Ti falën në qihën, amë të lillati ke thonë. Allah u thëtë ti du me thonë lillahi. Ti thonë lillati, pëse zdinë. Në shekë për në stemi, mos me ditë morë është.
Shekullin e kompjuterit, shekullin e shumë gjuhësis, shekullin e të arriturave, harra është pas me di. Për që ta vëzër të dashur, masi s'ke mujtë me mësu kër i ke pos 3 vjet, ose kër i ke pos 13 vjet, nuk me mësu kër i ke pos 13 vjet. Si ke mujtë me arrit një po 13 vjet, dhe të mësu 53 vjet kër të i bësh. A mos ba me tonë për kësaj të njoj e për vitet të jote. Mos po flasu për e rëham, po flasu për subhan rabbi el azim, subhan rabbi el a'la. Prandaj vëzër të dashur, duk një pos këtu sen në rëndësi. Edhe ne jemi mundu këtu në gjamin të urë, edhe në gjamin bashkë me juve, edhe me i fut në zemin, edhe verës me klimatizu me klim, edhe gjitha të mirat e Allah të gjera. Mirë po, tërë kjo gjamin mos me qitë ku adën kuptimin e njëhëris se islamin. Qysh, mos me njëftë, vëllazër të dashur, harfët e Kur'anit. A për harfët e Kur'anit, na njëftëm njërtë, se unë e ja, kona shë qëto haqji që më kërën kanëzu, thëtë, pasha Allahin, aj nip, thëtë, bërgjyshi e, thëtë, tri vjetët, ka punu argat, rëb, është bo, veç shku argat të huë gjatë, me punu tri vjetë, argat i ka bo, dhe rëb, shpije i ka bo, edhe ka punu shëptër, thëtë veç mësëmi harfët e Kur'anit. Veç mësëmi harfët e Kur'anit. Në asë për lipo më bo, ju s'me qartë tonë, asë për lipo më më bo argat tonë, asë kur që, në veç për lipo më ju për të fali namazin, venë si me thonë elhamdulillah, mos me gabu me thonë elhamdulillah. Ka plet që thonë elhamdulillah, a thoj që s'din. Edhe ashtë aja arcytuar, po unë e qyshë që po me thonë zotë i për darë parë zotë. Qyshë në mëjme arcytuar rogën temë që e marë për pasis islamë. Qyshë! Në ndaj për se të doshë në duke me arcytuar rogën që i morë. Jo me qëme, po se cili për juve, se cili për juve sa kanë tonë, në përgjëtësi sa shu qysh duhet. E kur e kemi këtë, për që ta u mire radi Allah anu, e poni ti të kaj, tham që po kam, tham kanë kazu se filen vilajetin të, rruga është bo një grëpë e si në shkua ata, kryetarë të komunës, me ndrejtë. Ani që po kam, së po nëmë, dhe që po kam, nuk po nëmë, po ditën e kjamit e të zoti mu, po nëmë vetë. Po ka thonë urzu një deva, ani dhe i thonë nuk po punë e mo, dhe urzua ka fikonën. Tha qyrë nuk po anë, zoti ka më pytë mu, ty ta ku po pushtetin, se se rafsheshe rrugën. Vëllesh e grëpën në mërzu dhe dhe ka mujtë i këshmu mëmi. E dheri sa këpë nuk e kemi na ideali që kur dojnë për Allah të jemi të sigur, ama të faktën, të jemi të sigur që mësë nga pështë zotin, nuk ka hajë këto. Nuk ka hajë. Nuk ka hajë. Allah të e ka hajë. Pra daj, Allah të barë këllu ta'ala e ka në gripë o mërë mërë Khattabin radi Allah. Për së qëmi, për nga mërë a.s. ka në dreqi, nuk ka kudzu me Irani, nga ka pon saka Omerin, se ka kudzu me Irani, nështë është përnë me thuj rrugën. Kurse për zdekti, pra Allah e ka mbitë Omer e Ibn Khattab. Edhe për zdekti, qysh? Po të regojnë, një djetar po të regojnë, tha një shia, ja'nehullah, qëta shia tjenë, qëta tjeronit dreqi, dreqi i ka hongërë, ta se i mbo me dreqi, Allah i malë kohëti, një arabi, thunë jam i mosu të pëni, se së është e këtë që shërë që këtë qakë dhe që të po në botën istome për i ty njërë edhe të doshë të mi, tha një shia sa da i balkujnë sa të pejgamberit në Ubilat tha në kudzoj këta me hisa, kemi po, ta haqit që në kohë ka ato dera Umerit, dera Bubekrit, dera Aishës janë ato dyrë në qonë, se cila dere ka emën e me tha, tha i po krenurë, tha para tyne pasusëve të vetë a i shehi tyne tha unë, tha nuk i bitha ka dera Hazreti Umerit. Edhe njënë e pubertet, tha Allahu Akbar, tha Omer, tha radiallahu anhu, tha Allahu të kanë ngritë, tha dhe për zdekti, tu të nërmishtë, tu ka dhera jute me ero për zdekti. Valoj vërtetër kja, po për që ta burra, kur kanë dhëtë njëse e bas me levizni, qka ose ka rëkë se i në tikonin, një nërë të imam Ahmeti, hadim i kënu kuran, ka ose ka po s'ka, s'ka po zvak, mu morë me të fryme, me të kënume, ka thonë që nëri këpucën, si e ka e tu dreqi e gjini që i këpuca i mama hletit në shpi, kërës ka bo vakija me rrëk e gjemë të shpi. Ta e besimtari Allahut, e për me të drirë vëzër të dashur armisht Allahut, na duhet me ju drirë Allahut në natër, kur të jetë plej. Po na përgër hapë, gjumë ngërë, thunë të që e kemi shtiru, ato shabu që gjamin e jemi si nga mund të alohë me maru që ka të mërë një tërë për mirë. A të shkon kish? Të shkon kish, që kishin po? Deri në këbë e kishin që këtë punë. Katori thime mu konë, deri në këbë e kishin që thime.
A na, na ja. Plus njetën ku na kam rrë, na kam gri, edhe shmina ca potin derën të kisha, me qërma derën, fa për hajë përshqitë. Fuzë dhe të marrë. Edhe Allah e ka me marrë, dhe në ditë në janë. Edhe Allah, që sa i drejtë të falohë, nuk lem, Allah, dhullë që lem, njës e pa ftyrë, me donë këtë dynjo me ftyrë. Kjo e regu nuk jam, nuk e lem, me kalzu se kushë është. E neve në bajram, se përvime në për paraj bajram, se më folë, me lajqë edhe që s'folë, përni, më rafika në të bojë, që të hukë pasu e folë, që të vinë në safë. Me do gëzimin, me 96%, Kosova, so përqeni ko muslima, i ko 96%, morë me shumitën, logike, matematiku, realisht, morë me muslimat me do gëzimin. Jo me shku ma ata, jo e dini, asë një qete që knikme, nuk është njës, asë në Shon, asë në Drenis, asë në Dugajim, asë në Karatak, asë kërku nuk është njës, pa e morë bekimi për kisha, a fond që është? E vërtetë, mund tash me më hukëta, a së të njës, e vërtetë, e vërtetë, ja. Pe i kishe, aj Svetisova tje, me ta prej kohërën të afli, që me do me stës me një badi ova, si je këtë frisht njërë, se kur s'lohërën të afli, edhe rrëtën këmë dhe zetë doshën i ka bekushki. Pe i kishe, të përshkojnë në kishë me urë. Momore, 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 se zërti, është i malë, dhërgjelar, e aji është i tiri nuk butët, por a me thoni cilësia Allah, për shumë cilësive të mira që i ka, këtë zërti. Zotë është për bleftë, fitema për në frate zonës, ata me i zinë në cilët për dhëmëse. E keme edhe diturin islame, është revista dhe me qëllim për përmer, jo për diçka tjetër, po është një temë e cila është në zjetë për arkivës Stambullet. Për arkivës Stambullet. Fletë për vitin 1911, kur Sultan Reshati u arru në Prishtinë, edhe është përshëndet e ka po që ju shpartalu për ndërgjë Osmane dhe ju ka lip halodhe shqiptarve në Prishtinë. O shumë është interesant. Êshtë një dy faqe që keni mundësi e mërë një zëti i rujtje në bladimi. Edhe është mirë ato temë me posë, temë se si e shkencët në gjaminë, ka mundësi sëtë një para gjumos ja u lecëj. Sa është interesant edhe sa është vërtet, edhe pëse sot një mundu enveristat e marxistat e leninistat, stalinistat e titistat, me na ndryshu mendjen edhe me rasë për një trunin, kinë se Turqit i keni armiq. Valo e vlaja, pëse ka posë Turku këtë vend, kur shko, sa ku zuhë semra. Ujë Turku në ka sakatu, 5, pike 5 në ka bo. A në ka vro, a në ka masakru, a në ka vënu, gjithë shka në ka bo. A është është dhe jërë? Kjo e vlasni për zxolli njëri me muhu historinë e veç të kohë të bje veç kurë të shqiptarë. Për zxolli! Për zxolli! Në për s'kina degna që kina prejtu luftën. Në do një e mire, kina ka luftën me shki, mire, gongë, që s'kina një vërë, po sa që ashtë të? Qështu i bje në tja? Se po mënën medjet me nashtë pëllot runin. Merë në shqiptarë me pedera, merë në shqiptarë me punë flishta, jo bëni dhe spike, mërë të një qikat me zveti, moshkujt me zveti, qështu hjetë në Evropë. Si jetë qështu në Evropë? Në Evropë në zëti nga ka falë. Peqësve, peqës në venë, Allah s'kena jetë me lënë. Me lënë, Allah, s'ko kush që nga lënë, bi ëbni Allahi, el wahid el ahad. Kjo shumë e vërtejtë. Qa mujtë me Lëshoviqi me 100.000 tenka e me 100.000 aeroplona me në Levrit, s'ko kush që në Levrit, se këtu jemi të mbilën, pështi lëgjë, zëti në ka kriju, dhëm gjelari e ufron. Aha, banë, bura bre, bura të mamë që të kohi e bura. Nëse dëni të kohi, në hypi pjani si hypi, bezpeq të oshë. Allah e një, njaja për falim së një, hajtë, tërës. Allah akbar, Allah akbar.